Ju lutem mikrofonin. Po, fal. Gjatë analizës së fakteve dhe provave që ky komision hetimor ka mbledhur, të tre kompanitë që kanë aplikuar për të tre kontratat publike, Elbasani dhe Fieri me të njëjtën formulë, Tirana me të njëjtën formulë, ka rezultuar që nuk i kanë pasur kapitalin për të investuar në këto projekte. Këtu i referohemi dokumentave zyrtar që kompania ka paraqitur gjatë procesit të aplikimit për këtë procedurë, por njëkohësisht i referohemi dhe tre kredive bankare të cilat kompania ka marrë, për cilat ne kemi barën siguruese, dokumentin e marrëveshjes së barrës siguruese, të cilat janë vendosur në cilësinë e provave për këtë komision nga kompania, po njëkohësisht edhe nga organet të tjera shtetërore. Në momentin që këto tre kontrata janë marrë nga këto tre kompani, nuk i kanë pasur fondet e disponueshme për të aplikuar në këto tre projekte. Me këtë lidhej pikërisht pyetja që unë ju bëra pak më përpara dhe i referohesha fondeve publike. A ju kanë informuar vartësit tuaj që në momentin e aplikimit këto kompani nuk e kanë pasur kapitalin për të investuar në këto tre projekte? Zëre Bagu, unë, si që edhe thatë në momentet e parë të mbledhjes, kam informim të ndryshëm, por për shkak detyrës jam shumë i disiplinuar në mësimin e gjërave për cilat flasë. Nuk flasë për gjëra që nuk i di, pregatitem shumë mirë kur duhet flasë, po jo për të folur, pregatitem shumë mirë për ditu se për qa bëhet fjallë. Dhe kam dëgjuar hera herës në periudat ndryshme, këtë punën e kapitale dhe kjo s'ka kapitale, i s'ka kapitale, këta s'kan kapitale, madhe kam dëgjuar së fundmi që edhe kompania që ka marrë përsi për dhe përmëcim për negociojnë për portën e Durrësit nuk ka lekë. Dhe kam mësuar që këto janë gjitha interpretime që i bëjnë qeshin njerëzit e kapitaleve. Kjo është në parim. Përsa i përket konkretisht, jo nuk më kanë vënd në djeni për këtë, dhe besoj unë, për derisa se më kanë vënd në djeni për diçka t'il, kjo është një interpretim që ju bëni, është një ledzimi juaj i ekonomisë, i juaj jo personalisht për i kujdo që me ndonë kështu, nërko që përgjigjen për këtë pytje me siguri e keni pasur nga atat cilët janë marrë drejt për drejt me këtë aspekt të projektit. Unë kur merrem me projektet, nuk merrem me këto pjesë. Këto nuk janë pjesët e mia. Unë dua punën në teren. Unë dua gjërat bëhet. Pastaj, si bëhet, janë shumë të tjerë bashkë me mua. Nuk është se është një person që i bënd gjitha si kundër thuet. Kështu që për kundër azim. Nderoj, pra nuk keni pasur djeni për këtë fakt. Këto projekte fillimisht që janë konceptuar si projekte që zhvilloheshin nga privati me buxhet publik. Pse nuk i zhvilluat si prokurime? Nuk ishin fondet e disponueshme në buxhetin e shtetit? Eta Bagu, edhe herë, unë jam kryeministri. Nuk di në atributet e kryeministrit, kushtetuese, ligjore, apo edhe atribute tradicionale që kryeministrit merret me prokurime, apo me qëfar loj prokurimi, apo si janë këto punë dhe mija farës. Të flenë lepri. Urdëra? Të flenë lepri. Të lepri? Të lepri. Po, të lekët. Të flenë lepri. Të lekët. Të lekët. Po, pa tjetër. Aty është lepri. Lepri madhë që i keni fut në barkë njëzë. Aty e keni. Ju lutëm, Zoti Bushati. Zoti Bushati, ju lutëm. Zoti Bushati, ju lutëm. Nuk meret me këtë çështje të procedurave, ju lutem. Nuk, në qoftë se juve. Ju lutem. Në qoftë se juve, ndërkohë. Ju lutem. Jo, dhe një gjë që për ta pasur parasysh. Po un kam shumë gjëra parasysh, po un e mora përgjigjen për procedurat. Për ta pasur parasysh për procedurën, po një gjë që u diskutua për më parë, mbas e vjen më mbrapa 100 milionë që juaj prap nuk figuron. Po. Se unë u dash tash un di Tiranën. Un di Tiranën, por të tjerat nuk i di, mbi më nuk del llogaria, është më pak. Po, do arrim, besoj ke 430 që dërën funda dhe këtu. Shmë pak.